2005, pasi 2004 nuk hyrën në fuqi as për bombën e parë, por as tashin për të soshmen. E cila kjo le të kuptojmë që Turqia do të shmanget me çdo lloj mënyre kësaj lufte, sepse hyrja e saj pastaj do të ketë llogari shumë më të gjëra, sepse aty do futet edhe Azerbajxhani, pastaj do futet edhe Siria, edhe Iraku, e cila me të vërtetë që do të kemi luftën ndoshta më gjakatare të gjithë kohërave në këtë pellk. Do doja të komentonin pak edhe një përplasje tjetër që prek të Turqinë, ajo me Qipron greke. Ankara ka dërguar sot avion lufte F-16 në Qipron veriore me pretendimin për të mbrojtur komunitetin atje nga sulmet iraniane. Si e ka argumentuar Turqia këtë lëvizje dhe a ka potencial për një përshkallëzim të tensioneve në mesdhe, pasi dëgjuam Qipron greke të reagoj ashpër duke e cilësuar Turqinë si pushtuese? Po, në fakt, ditët e kaluara, Greqia çoi 4 avion atje me gjoja për të mbrojtur Qipron jugore, pra Qipron greke nga sulmet e Iranit. E para, e dyta, edhe me këtë pretekst edhe Turqia automatikisht çoi atje gjoja për të mbruar, por në fakt, duke gjuajtur rastin e Greqia që ka një marrëveshje tashmë me Qipron dhe me Izraelin në rajon për ta mbarë totalisht në kontroll detin e zi, pra vijën mes Izraelit dhe Greqisë, e cila Turqia ka marrëveshje dhe janë të aprovuar edhe në Kombet e Bashkuara për marrëveshjen detare me Libin dhe me Egjiptin, e cila automatikisht nuk mund të bëjë një marrëveshje Greqia me Izraelin dhe me ashtu sepse kanë nda Turqia në mes, sepse janë përballë njëra tjetrës, por gjithsesi tashmë dihet që ligji është tjetër, kurse maliqi është ai që bën çdo gjë. Dhe në këtë aspekt Greqia ka marrë iniciativë të tilla, e cila duke marrë parasysh edhe këtë 6 muaj e parë të këtij vitit kryesuesja e Bashkimit Evropian është Qipëroja. Me këtë aspekt, a mund ta vlerësojmë këtë gjendje kaotike në rajon për ta forcuar, pra për ta bërë më të fortë këtë, por aty lind një pikë pyetje tjetër, si Qipra mund fut në NATO apo jo, ose duhet me dalë Turqia nga NATO e që të futet Qipra, ose është e pamundur që të futet. Por kjo është një kundërpërgjigje totalisht kundra Greqisë dhe jo kundra Iranit, sepse nuk është një vend Qipëroja e cila mund të sjellë probleme, dhe biles ato dronë që kanë shkuar në Qipër janë verifikuar nga ekspertët e NATO-s dhe të Washingtonit, të cilat po me të vërtet nuk janë nisur nga Irani, pra nuk janë ato të Iranit që kanë ardhur në Qipër, as raketat, as dronet, as gjë. Pra është një lojë tjetër e cila duke përdorur kohën dhe kushtet në ashtu, dhe duke Turqia u fokusuar në anën tjetër, sepse ka mbi 700 kilometra vijë kufitare me Iranin, atëherë si mund të bëjmë gjithashtu. Dhe plus kësaj, me këtë pretekst, Greqia ka vur raketa anti-ajrore edhe disa ishuj të cilat me marrëveshjet që kanë shekullore mes Turqisë dhe Greqisë janë që ato ishuj do të jenë të pa armatosura, dhe këtë marrëveshje e ka thyer Greqia, e cila mundohet ta rrethojë Turqinë, pra ta bëjë gati, domethënë Turqinë dhe ta largojë totalisht qoftë nga deti e Egje, por qoftë nga Mesdhe, e cila kjo është e papranueshme nga Turqia, dhe si fillim ka nisur 6 aviona F-16 ditën e sotme, ku pritet që të shtohet ky numër dhe kthehen zyrtare, dhe automatikisht Shqipëria e Jugut, e quaj Shqipëria e Jugut greke, e quajn pushtim, por do të thënë kjo që prej shumë dekadash me radhë garantore që janë për Qipërën, domethënë edhe nëse ajo bëhet antare në NATO, edhe pse gjysma e Qipërës është bërë antare e BE-s, garantore për këtë ishu janë 3 shtete, pra janë Anglia, Turqia dhe Greqia. Kështu që Qipëra mundohet të kapi diçka, por një gjë tjetër që është më pas, pra që pritet në median turke, domethënë është që me të vërtetë që Qipëra është shumë e rëndësishme për Izraelin, dhe sidomos tashmë që kupola e hekur të Izraelit ka pëtuash është shpuar dhe është shumë kollaj që të shpohet përsëri nga bombat e Iranit, shumë izraelit, pra milionerët Izraelit, po kalojnë në Qipër, kështu ishte edhe në luftën e 2 javore, dhe është një gjë që është kurse një tjetër që nëse e shohim edhe prononcimin zyrtar të Cipras, pra ish kryeministit grek të folën në parlament ditën e dieshme, apo të sot, jo ditën e dieshme, ai tha që një lëvizje e tillë në rajon jo që do të sjellë Qipros një paqe apo një
një të mirë, por do të jetë krejt e kundërta, ku ne mund ta humbim Çiprën një herë për gjithmonë, e cila duke i besuar Bashkimit Evropian, dihet forca e Bashkimit Evropian, jo e NATO-s, por e Bashkimit Evropian, e cila tashmë ne nuk kemi forcë, domethënë me mushas dhe ujtin nga deti me çun shtëpiat tona dhe jo maqe të mbrojnë Çiprën. Për këto kryeministri grek Mitsotakis është duke luajtur me gacën në hi, e cila kjo është e pafalshme për strategjinë jetike të shtetit grek dhe të ishujve që ka në detin Egej. Por nga ana tjetër, Sokol, a nuk rrezikon ky aksion i ri i Turqisë, ky angazhim për të dislokuar forca ushtarake në Çipro, nuk sinjalizon pra mundësinë e një përshkallëzimi të ri me fqinjin e vet Greqinë në një kohë kur lindja e mesme dhe gjithashtu Europa gëlon nga lufta, nuk ka rrezik për krijimin e një tjetër vatre tensioni në një kohë kur kishin pasur sinjale për zbutje të marrëdhënieve mes të dyve pas takimit mes Erdogan dhe Mitsotakis. Por Rosalba, në fakt këto problemet mes turqëve dhe grekëve ndodhin totalisht kur janë ditët e dasmës, këtë do ta analizoj. Jo, unë nuk e shoh se mund të ketë një përshkallëzim, sepse ushtria turke është atje që në 74, 75, 76 në ditë mesotme, e para. E dyta, mbrojtja e Çiprës veriore, pra e Çiprës Republikës të Çiprës veriore turke, është edhe me kushtetut në Turqi, siç e ka edhe greku për jugoren me ashtu. Ata e quajnë njëri tjetrin sepse siç dihet forca e një ishu dhe qoftë nga të ardhurët e saj apo nga vetë ekonomia dhe të ardhurët e saj varet nga Athina dhe nga Brukseli, dhe këtë e dinë të gjithë, domethënë sepse ata edhe ujtet e zeza nuk mund me filtru para se të hullen në det. Kjo dihet forca e tyre, por po është ajo që thoni ju, mund të jetë kështu që po është një strategji, më falni, e cila ndikon domethënë që Turqinë ta tërheqë vëmendjen në një vend tjetër dhe në anë tjetër të godasë ashtu siç duhet. Pra domethënë Irani të hyjë në këtë ankurë, nda forcat e tyre masane ngel totalisht siç ngeli Rusia për shembull në Ukrainë, ku ishte në të gjithë vendet e botës, ndajën ndaj këtej dhe ngel edhe nuk bëri dot asgjë që 4 vite. Pra, një njëjtë gjë mund të jetë një strategji për ashtu, tek këtu media turke në fakt e shpreh, thotë që kjo është një strategji e Izraelit, por duke parë domethënë vetë rajonin dhe forcat rajonale, pra duke ndron një në radhë të parë Anglia, nëse ndodh një gjë e tillë, Anglia me KD, me Greqinë apo me Turqinë. Kjo është pikpyetja sepse është garantore për Çiprën. E dyta, sa forcë ka Greqia, edhe pse miliarda euro ka harxuar domethënë tashmë për të blerë pajisje, Greqia nuk ka asnjë prodhim made in Greece, domethënë nuk ka asnjë prodhim ushtarak, qoftë nga radar apo nga plumbat apo nga avionet e të gjitha të tjerat, nuk ka asnjë. Kurse ecurinë e avionave që ka marrë nga Amerika dhe të tjerat, dihet shumë mirë që janë me një buton aty ku ta ban off ai tjetri, siç e bën për shembull të gjithë Iranit apo Venezuelës apo të tjerë. Pra kjo është një gjë që e cila në këtë lloj teknologjie Turqia ka përparuar dhe është me produkte vetën. Pra nuk i ka çelsat në shtëpinë me dorën dikujt, po i ka në të vetën. Dhe nuk besoj që por Greqia mundohet domethënë që duke gjuajtur rastin të armatosi ishu që duhet të jenë dhe pa armatosur. E para, e dyta, çfarë mund të bëjnë në Çipër që po automatikisht i vënë një tampon të matur që duke pas edhe për krajën e Izraelit, por do të thënë edhe kjo që tashmë shumë vende në Europë, shumë vende në Europë, ju vjet turp që të jenë pra apo jetë janë kraj Izraelit mbas gjithë atyneve kasaphaneve dhe krimeve kundër njerëzimit që ka bërë në Gaza dhe që po bën sot tani përsëri në Beirut, por ashtu edhe në Iran.